Shtëpia jonë plot me djel, plot me ngrocësi. Në dimore, në pranver, kemi kaltërsi. Ditarja jonë hapuri për të ditere, për dashurin e njerëzve tanë të mi. I duam në njerëzit, i kemi qithë mon pranë. Shtëpia e jonë e parë dhe e parë. I rritim fëmijët me ditë e me tjerësë, me dashurin për njerëzit tanë të mi. Shtëpinë tonë me këtë kolonë zanore, përshëndetje, na ndihmon për të na futur në atmosferën e asaj se çfarë do të flasim pas pak. Pieri ka dhe një arsye të vetën, shumë të bukur, për të cilën ka ardhur dhe do diskutojmë, na e thuash, në pjesën e tretë, tamam atë, por tani në pjesën e dytë do të flasim me tre vajza që do të na përvajsojnë me një projekt që quhet Në shtëpinë tonë e ndjekim. Jo vetëm një realitet shqiptar, por shëndron frymën e vetë temës së përgjithshme të Bienales së Venecias 2020. Si do të jetojmë së bashku? Me 3 nga 4 vajzat që do të na përvajsojnë në Bienalen e Venecias në maj të këtij viti, me Rudinën, me Irolën dhe me Fionën, të treja vajzat, të treja arkitekte, me profesion, por që tani, po themi, jeni në misionin për të na përfaqësuar në Bienale të lumtura. Kjo është emocioni i parë. Ajo që më kuriozoi shumë ishte titulli, Në shtëpinë tonë. Atmosferën e bëm gati edhe me këngën që na e rikujtoi pak Pieri. Pse kjo përzjedhje? Në fakt, derisa erdhëm tek titulli, patëm disa biseda dhe disa kërkime shumë të veçanta për të arritur deri këtu, por duke u nisur nga pyetja në fakt që Bienalja ka shtruar për të gjitha shtetet këtë vit, se si do të jetojmë së bashku, ne menduam të përfaqësohemi me idenë tonë, që cila është të njihemi me njëri tjetrin, të njohim fqinjet dhe fqinjësinë. Dhe fqinjësit. Erdhin këto bashkë bisedime mes jush, mes katër shoqesh, apo si u bë të bashkë me njëra tjetrën? Midis ne të katërtave, kemi qenë kolege dhe shoqe për një kohë shumë të gjatë përpara se të merrnim
vendimin që do konkuronin për Bienalen. Mm-hmm. Dhe sa po lexuam temën që ishte parashtruar për këtë vit prej kuratorit të Bienales, na lindi natyrshëm edhe ideja për ta lidhur me fqinjësinë, dhe me marrëdhënien që kemi me fqinjën në ditët e sotme, dhe filluam dhe të pyesnim njëra tjetrën ose prindrit, gjyshrit tan, si kanë ndryshuar marrëdhëniet, si, se ata normalisht e kanë patur parasysh më shumë se ne evolimin e... E kësaj marrëdhënie, je. Me, se, ti si e kujton, për shembull? Ajo është gjëja e parë që ne menduam faktikisht, dhe ato po kujtonim, po gërmonim në fotot e secilës, çfarë kujtonim nga fqinjët. Unë kujtoj që çdo ditë e kisha për detyrë të shkoja nga një orë të rrija te shtëpia e komshive edhe të luaja me fëmijët e tyre. Kështu që një gjë e tillë sot duket shumë e vështirë të perceptohet edhe të ndodh. Por ka qenë ajo që e bënte pallatin, lagjen, vendin ton ku ne ndiheshim shumë mirë, si në shtëpi. Fiks në shtëpinë tonë. Këtu sollet në kujtes në ndim filmin, besoj? Apo? Atërën, përveç kujtimave tona personale, menduam që një mënyrë shumë e mirë për të treguar se si kjo ndjeshmëria, apo se si ka evoluar marrëdhënia, do të ishin filmat shqiptar. Gjatë epokës e kinematografisë Shqipëria e Re janë prodhuar mbi 250 filma, të cilat shfaqin shumë bukur bashkëjetesën në komunitet, dhe se si jetohesh dhe se si ndaheshe çdo gjë me njëri tjetrin. Dhe ne duke shkëputur skena nga këto filma, më pas menduam që të ishte një arkiv shumë i madh dhe interesant për ta shfaqur dhe për ta çuar në Venecia. Është realisht një pjesë e trashëgimisë tonë e cila duhet zbuluar pak nga pak. Mm-hmm. Po që për ta kuptuar, për ta patur edhe ne më të qartë, si do të vi, si do të jetë kompozuar, pra si do të përfaqësohet e gjithë kjo punë në këtë titull, në shtëpinë tonë, si do të përfaqësohet atje? Atëherë çdo shtet përfaqësohet aty me një paviljon, mm-hmm. dhe paviljoni ynë do të jetë i kompozuar si një kat me disa apartamente. Mm-hmm. Dhe këto apartamente ndajnë së bashku një hapësirë të cilën ne e kemi perceptuar si një hapësirë imagjinare, si një hapësirë e cila do të jetë kreative. Dhe aty bën shumë dhe kjo që po shikojmë, që shikojmë nga pas tek fotografitë. Dhe aty ne do duam të shfaqim filmat dhe këtë pjesë duke treguar marrëdhëniet me njëri tjetrin dhe se si ndanim këto emocionet, qoftë hidërimet, qoftë gëzimet, apo qoftë kohën e lirë, si të përmendit dhe Fiona. Mm-hmm. Dhe janë 250 filma, më tregove që janë përzjedhur apo kanë qënë pjesë e kërkimeve tuaja? Ne nuk është se i kemi parë të gjithë 250 mm-hmm. filmat, ne kemi dhe një kurator filmi, cili ishë bashkuar skuadrës tonë, dhe a i përbën këtë pjesën kërkimore për të zjedhur pikërisht filmat që përfaqësojnë akoma më mirë idenë tonë. Dhe ne mendojmë të kemi rreth 12 filmat, cilat do të ndihmonin për të shpjeguar akoma më mirë, dhe shpresojmë që të arrim që të risjellim dhe të çojmë atë atmosferën tonë shqiptare aty. Për shembull, nëse do të veçonim 3-4 gjendje që ndodhin ose rituale që ishin normale mes komshinëve më parë, çfarë mund të përmendim? Ne pam pak më përpara gjatë insertit kur edhe Pieri po këndonte, ishte një skenë që komshiet janë në korridor dhe ai thot: "Hajde, patjetër do hysh të pish kafen se s'mund të ikësh pa pirë një kafe në shtëpinë time." Gjë ky është një ritual që për gjyshen time sot akoma vazhdon, për shembull. Ndërkohë që sigurisht për ne, jo, kjo ishte një gjë. Fëmijët që luajnë jashtë, një hapësirë shumë të sigurt dhe të mbrojtur, po themi, është një ritual tjetër shumë i rëndësishëm edhe nga pikpamja psikologjike, do të them, për fëmijët. Ndërkohë që ka pasur skena nga ne kemi zbuluar shumë histori të veçanta dhe jemi akoma në kërkim. Duam të mbledhim për gjatë 3 muajve shumë episode që kanë ndodhur mes fqinjve dhe t'i bëjmë ato pjesë një kërkim dhe të një albumi të madh, një koleksioni me këto eksperienca. Po mirë, ja mbasi u ndihmojmë edhe ne. Nisëm nga ky emision për shembull, të marr zonjave këtu tek publiku un, ndonjë mendim si e kujton për shembull në marrëdhëniet më përpara me komshin krahasuar me tani. Çfarë bëje ndonjë gjë më parë që tani nuk e keni më kështu me njëra tjetrën? Sigurisht më përpara kemi qenë më të lidhur, më të bashkuar dhe fëmit, kurse sot vetëm kafet. Vetëm kafja. Dhe fëmit nuk janë më si që kanë qenë më përpara kur kanë qenë të vegjel që luanin për jashtë. Kurse sot nuk ka më fëmi jashtë. Mm-hmm. Janë gjithë ditë në telefon. Gjithë ditë në telefon. Ky është problemi. Më përpara juve kur mblidheshit e shtëpite njëra tjetrës? Kafe. 5-6 kafe në ditë. 5-6 kafe në ditë.
ke unë, ke tjetra, ke tjetra me randë. Farakosi, besoj gjithashtu. Farakosi, pa diskutim, salsa, ja, absolutisht. Për para kishte lezet, me thonë drejtën. Kishte lezet për para, gotashe, mungoj tani. Kishte lezet, unë lishim gjitha dhe fëmijët dhe ne diskutoni me bonin kurse sot. Njemi më gjesë dhe atë me më gjesë i në gjesë. Në gjesë, dhe përgjysëm nga kura, nuk shqiptohet e plotë. Por që përmendonë që e ka sjellë këtë situatë? Janë mbyllur, njerëzit janë mbyllur gjithë në vetë vetës atë. Janë mbyllur, nuk ka, nuk, sështë ma ajo mirësi që ka qënë më përpara. Që ka qënë më përpara. Mirë, ja se t'i gjë mua bete edhe këtej nga krau tjetër. Unë jam në shpi private dhe jemi më ndryshe, kurse në palatë, nuk e di këto që janë në palatë, po ne në shpi private jemi më ndryshe. Edhe flasim, edhe po prapë si që ka qënë. Tani bjeta në sponjojnë fëmijit tanë në shpi, sa ta marrin telefoni dhe së tonë, si jemi mamë, aha. Pas gjusore e ke përgjigjen. E ke përgjigjen. Shu që sërë si që ka qenë. Ka ndryshu... Ja, të njëjtë atje një uve, për shumë. Njëjtë anë e jemi, po si janë fëmijët të njëjtë. Mirë, jo, flasë në raport me komëshijet. Në ndryshe, ne, thash, ne kemi në shpi private. Kush kishte në i furë, këto ta qoje tavën për ta pjekur. Jo. Këto nuk ndodhin. Ta një ka gjithë se cili... E sapin e vetë. Ikin e fëmijët e migracioni, ikin shumica, edhe ka një këshumja shtetit, edhe kjo largimi, po ike largë, më më shkësyrit largë zemrë, si thonë vjeta. Ta ka lëj pak mikrofonin, qa po thoshe? Po thoshe ja tani gjithë në kush ka furnë e vetë. E kam pra? Janë sistemuar? Po, për para e bënim me radhë, sot të këti, nesër këtë jetër këtë. Tani jemi shpërndanë, si jemi shpërndanë për rrethe. Mëse shumë ti byreku, baklavaja. Baklavaja, më shumë. Baklavaja, ajo im liste. Po. Dhe gjitha së bashku. Edhe në banim fëmijët e njëra tjetës. Kishte që ishin me turne e i vinin fëmijët. Dere aty unë shkon të ndima? Po, po. Që shkoje të shpia për të mbajtë fëmijët? I mbaja edhe në krevat i flisnin të lenin gjumë. I mërë. Vërtet? Po. Fëmijët e komëshies? Fëmijët e komëshies. Kujdesa, ose ma shi pak? Po, po. Unë kisha vetëm një gocë dhe kishin qefë si ishte urt kjo, vinin e rinin me gocën time, për veja në punën. Po ato që ishin me turne, i ndronin shtu të shkretat, i ndronin të njëra tjetërë, se mas ditës kishte qerë dhe këpështë. Ato që sot janë zëvëndësuar me dadot, ose kur vinë gjyshërit për shëmbull. Ja, disa situata, vajza, për shëmbull, që mund t'i përfshini ju, mund t'i u shërbejnë për në punën tuaj të cilat mungojnë. Se, ndoshta, edhe ju të treja jeni të reja dhe nuk është se i keni përjetuar të gjitha, po themi, shkëmbimet që ndodhnin mes komshinve. Sot, çfarë marrëdhënie mund kesh me, deri ku mund shkoj kjo marrëdhënie me komshin? Sot e dim që është e vështirë edhe të jesh të rastisësh në ashensor bashkë me fëmijën, se të duket shumë e vështirë t'i thuash për shëndetje apo të hysh në diskutim. Por në fakt, ky nuk është një shqetësim vetëm për ne në Shqipëri, është një shqetësim tashmë global, sidomos për arkitektët, sepse ata e shohin që duhet krijojnë një hapësirë të dedikuar që fëmijët për shumë të mund të luajnë të sigurt për një pallat apo për një lagje të vogël, kështu që është diçka që duhet pa tjetër të adresohet. Dhe kjo mund të ndodhë tashmë vetëm me vetëdijen e njerëzve, dhe prandaj ne kemi zgjedhur që temën të trajtojmë më shumë në aspektin e ndërgjegjësimit, se sa në aspektin e një zgjidhjeje konkrete arkitektonike. Sepse njerëzit janë, disa janë të njëjtit, hapsirat mund të jenë të njëjta, më përpara nuk është se fëmijët kishin shumë hapsir të dedikuar, a thjesht luanin jashtë, Kishin sheshin, sheshin që tani janë zaptuar nga palata apo parkingje të rrëtuar. Nëse i rikthehen mjafton sheshet, ata mund të ridalin dhe do është një punë nga të dy anët, edhe nga hapsira, edhe nga ndërgjegja dhe vetëdia e njerëzve që është më mirë që fëmijët të dalin jashtë, ose është më mirë që të ndajnë diçka me njëri tjetrin, se sa të jenë të izoluar. Gjithë qëllimi i idesë tonë është pikërisht, si që tha dhe Fiona, të ndërgjegjësojmë fillimisht, dhe nga ana tjetër ne të shpresojmë shumë që njerëzit të arrin të marrin diçka dhe një ndjesi, duke vizituar paviljonin, për të kuptuar dhe për t'i dhënë rëndësi marrëdhënieve që kanë me njëri tjetrin. Se në fund të ditës është shumë e rëndësishme të kuptojmë që njerëzit duhet të qëndrojnë me njerëzit. Sot ne mendojmë që jetojmë në një botë globale dhe secili nga ne posedon, po themi, një telefon,
dhe mendon që ka aty kontaktin shumë të shpejt me njëri tjetrin, por ndërkohë nuk shihemi më, nuk kemi më kohën dhe nuk njohim më atë marrëdhënien e drejtë për drejtë. Dhe ne shpresojmë që me këtë, me të paviljon të sjellim aty përveç të filmat për të ngacmuar njerëzit dhe për të rikthyer në emocionet e dikurshme. Besoj, më fal, besoj që filmat do të subtitrohen. Hmm? Po, normalisht. Ne duam të bëjmë edhe një eksperiment, duke filmuar por në po të njëjtat skena të disa filmave, se si ato janë transformuar hapësirat sot, për treguar se si kanë ndryshuar marrëdhëniet dhe si janë transformuar. Dhe shpresojmë që të kemi dy ekrane, po themi paralele, ku ndërkohë që të jetë shumë e qartë edhe dallimi se si ka evoluar dhe çfarë ka realizuar edhe koha në ndryshimin. Në të njëjtat sheshe ku janë bërë xhirimet apo po. Situata ku janë vendosur? Po, janë disa filme shqiptare të cilët janë për shembull filmuar në rrugët e qytetit dhe ne do donim që të dilnim përsëri në po të njëjtat ambiente për të xhiruar në po të njëjtat skena dhe për të parë se si ka lëvizur dinamika. Besoj që keni punë të vështirë si arkitekt, pasaj për të bërë gjithë këto korrigjime. Do kemi bashkëpunëtor. Disa bashkëpunëtor të cilët do na ndihmojnë për të realizuar projektin dhe shpresojmë që t'ja dalim deri në maj kur është hapja zyrtare për të qëndruar. Pra, domethënë ka akoma punë, deri në finalizimin për në maj. Në sa maj është konkretisht? Atëherë në datën 24 maj është hapja zyrtare dhe janë të ftuar të gjithë njerëzit që mund të ndodhen në Venecia në atë ditë për ta vizituar, por gjithashtu duhet të theksojmë që është një ekspozitë e cila qëndron 6 muaj e hapur. Deri në nëntor, që kështu në qoftë se ju të ju vjerë mundësia për ta parë, është një eksperiencë unike. Ndërkohë, ne do duanim që gjithashtu edhe këtu në Tiranë të realizonim disa aktivitete për ta përmendur si temë dhe për ta promovuar gjithashtu. Për ta promovuar deri për Bienalen, po ndërkohë mbas nëntorit, ekziston mundësia që juve ta sillni dhe në Shqipëri? Për deri sa do të jemi duke gjiruar dhe disa nga filmat mund të jenë të titruar dhe të përgatitur për atë arsye, do ishte shumë mirë dhe kemi si synim që edhe në fund të arrisjellim në Shqipëri pas atë që do mbledhim atje, sepse 6 muaj nuk është vetëm, po themi, ekspozim, por si që thamë, synojmë që të mbledhim, të jetë një projekt në vazhdimësi i gjatë, që tani e deri në nëntor kur mbyllet Bienalja dhe në fund të paraqesim disa rezultate apo diskutime. Dhe pasaj ndërgjegjësimi të vijë brenda këtij komuniteti, nga ju ka lindur edhe juve ideja nga kjo problematike jona. T'ju uroj suksese. Faleminderit. Edhe punë të mbar drejt finalizimit të kësaj pune suaj dhe pas pak do të jemi me Pierre Noshin dhe arsyen pse e kishim sot në studio. Na prezantoi pak me temën në pjesën e dytë, por në pjesën e tretë e zbulojmë arsyen. Pas pak.